Në reagimin e parë për çështjen e Gjisela Malokut, kryeministri Rama mohoi që të ketë pasur trajtim preferencial për djalin e deputetit. Ai tha se 25 vjeçaria meriton drejtësi, por Lulzim Basha e akuzon se po mbron përdhunuesin. Shkeljet e gjetura për dy ish oficerët e policisë Gentian Qitozi dhe Emiliano Nuhi janë referuar prokurorisë në funksion të hetimeve për shpërdorim detyre. Sot prokurorët rimorën në pyetje Gjisela Malokun dhe një shoqe të saj. Zhvendosja e trupave të Kosovës në liçenin e Ujmanit për të garantuar vizitën e presidentit Thaçi ka ngjallur reagimin e ashpër të Beogradit. Presidenti Vučić i ka përthirrje ushtrisë të jetë në gatishmëri për luftë. Fëmijëve 9-18 vjeç u ndalohet me ligj blerja e alkoolit apo cigareve, por zbatimi i kësaj mase duket se ka mbetur vetëm në letër, pasi shumë subjekte i tregtojnë ato lirisht, ndërsa institucionet vijojnë të mbyllin syt para këtij fenomeni. Tragjedi në Indonezi nga një tsunami që goditi vendin, deri tani numërohen më shumë se 400 viktima, por bilanci të vdekurve mund të rritet. Partizani triumfoi sërish në derbin me Tiranën fal një goli të Esat Malës. Pas takimit, presidenti Bardhebluve Refik Halili u kërkoi falje tifozëve për dështimin në kryesfidën e kampionatit. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Në reagimin e parë për çështjen e Gjisela Malokut, kryeministri Edi Rama ka mohuar që këtë pasur trajtim preferencial për djalin e deputetit. Ai tha se 25 vjeçaria meriton drejtësi dhe se policia ka vepruar sipas ligjit. Gjisela Maloku, vajza e dhunuar nga Recep Raja, djali i deputetit Partisë Socialiste, për kryeministrin Edi Rama meriton drejtësi. Për herë të parë për një javë, kur kjo çështje po diskutohet, Rama bën të ditur qëndrimin e tij, por thotë se drejtësinë duhet ta bëjnë organet që ju është besuar kjo detyrë. Jemi në krahun e vajzës pa asnjë ekivok. Vajza meriton drejtësi, transformimi i dramës së saj në një motiv lufte politike është ridhunim publik i vajzës nga Partia Demokratike, nga mediat dhe nga analistët që pa dashur t'ia dinë fare për vajzën e kanë kthyer në mish për topat e luftës tyre politike dhe mediatike. Në oficerin e policisë së Fushkrujës, Emiliano Nuhun e cilëson si një horr, ndërsa këmbgul se policia ka bërë detyrën e saj dhe se djali i deputetit socialist nuk ka pasur asnjë trajtim preferencial. Një horr të kthyer në hero në vend se të dënoi publikisht nga të gjithë si një person që ka braktisur detyrën, ka përdor rastin për të marrë azil. Nuk do t'i ndahemi këmbas atij horri. Për ne askush s'është mbi ligj. Jo djalë deputeti e deputet. Arrestimet nuk i bën qeveria, nuk i bën kryeministri. Ti bëja unë, do kishit parë shumë nga tani. Rama duket sikur merr në mbrojtje Taulant Ballon kur sulmon dhe i sfidon të paraqisin prova të gjithë ata që e kanë përfshirë në këtë çështje, si Partinë Demokratike ashtu edhe median. I takon akuzuesve të provojnë që janë përfshirë apo s'janë përfshirë deputet Partisë Socialiste në këtë çështje, duke e konsideruar sulmin ndaj Taulant Ballës dhe përfshirjen e mediave, qoftë dhe me indiferencë ndaj personit ti, si një qenëri të neveritshme. Sa i takon deputetit Raja, kryeministri thotë se sa kohë nuk është provuar përfshirja në presionin e pretenduar, ai nuk mban përgjegjësi për të birin maxhoren. Në të kundërt, nëse hetimet do të dëshmonin pretendimet e nën oficerit Nuhu, deklaron se ndaj tij do të ndiqet e njëjta praktikë për raste të ngjashme, kur përfaqësues të kësaj force kanë shkelur ligjin. Në Korçë, kryeministri Edi Rama është pritur me protesta nga mbështetës të Partisë Demokratike, ndërkohë Lulzim Basha, me anë të një postimi në Twitter, ka akuzuar kreun e qeverisë se po amniston përdhunuesin e 25 vjeçares dhe 2 deputet të grupit të tij parlamentar. Partia Demokratike organizoi mbështetësit e saj për të pritur me protesta kryeministrin Rama në Korçë. Mbështetësit e opozitës u stacionuan para godinës, ku mbajt mbledhja e kabinetit me pankarta që akuzonin qeverinë se mbron përdhunuesit. Të njëjtën përmbajtje kishte edhe postimi Lulzim Bashës në Twitter.
Në vend që të mbrojë vajzën jetime, amniston përdhënuesin dhe kriminalet e grupit të tij parlamentar Taulant Balla dhe Rahman Raja, njësoj siç bëri me përdhënuesin Elvis Roshi dhe trafikantin e vajzave Arben Doka. Krimi shtetëror është projekti personal i Ramës. Ndërsa gratë deputete të opozitës dhe aktiviste të shoqërisë civile paralajmëruan nga sheshi para kryeministrisë një protestë në mbrojtje të Xhejsila Malokut, duke kërkuar që deputetëve Rahman Raja dhe Taulant Balla tu hiqet imuniteti. Ministria e Brendshme dhe Prokuroria bëjnë ping-pong përgjegjësisë, ndërkohë që ai, dënuesi dhe përdënuesi, është i lirë. Dhe kryetari i parlamentit dhe kryeministri nuk kanë ndërmarrë absolutisht asnjë hap për t'i hequr imunitetin dy deputetëve të Partisë Socialiste dhe për t'i vënë ato para drejtësisë. Në kundër përgjigje të këtij qëndrimi, gratë socialiste dolën me një deklaratë në mbrojtje të kryetarit të grupit parlamentar socialist dhe vajzës së dhunuar Xhisiela Malokut. Ato kërkojnë t'i shkohet deri në fund hetimit dhe të ndalet çdo keq përdorim politik i çështjes. Ndërsa kryetari i grupit socialist Taulant Balla thotë se hetimi i policisë ka zbardhur inskenimin e bërë nga Partia Demokratike. Dhunimin e vajzës ai e quan tronditës, por njëkohësisht i kërkon Lulzim Bashës të heqë dorë nga përdorimi politik i kësaj ngjarje. Taulant Balla i akuzuar nga Emiliano Nuhu se ka qenë i pranishëm kur ish oficeri është kërcënuar me armë brenda në komisariatin e Fushkrujës. Thotë se hetimi administrativ i policisë vërtetoi se videodëshmia e Nuhut dhënë për një media lokale ishte inskenim i sajuar në zyrat e Partisë Demokratike. Duke ju referuar shkeljeve të gjetura nga policia për nënkomisarin, Balla kërkon nga Lulzim Basha t'i jap fund përdorimit politik me këtë çështje. Keq përdorimi politik nga Lulzim Basha i kësaj ngjarje është i turpshëm, por edhe kriminal në përpjekjen për të ndryshuar rrethanat dhe për të marrë në mbrojtje mikun e tij Emiliano Nuhu. Zbardhja e Babale 2 kërkon që minimalisht Lulzim Basha të distancohet nga miku i tij Emiliano Nuhu dhe Partia Demokratike të heqë dorë nga kjo lloj politike e ulët. Balla megjithatë thotë se ngjarja e dhunimit të vajzës është tronditëse dhe se drejtësinë për këtë çështje nuk e vendos politika. Opinioni publik është me të drejtë i tronditur sa herë që raste të tilla dhune ndodhin dhe pret që dhunuesi të ndëshkohet. Por jam i sigurt që opinioni publik e pret ndëshkimin nga drejtësia, as pak nga politika. Kreu i grupit parlamentar socialist ka hedhur poshtë pretendimet e ish oficerit Nuhu, duke thënë se në 21 korrik ka qenë i angazhuar me aktivitete politike në rrethe. Shkeljet e gjetura për dy ish oficerët e policisë Gentian Çitozi dhe Emiliano Nuhu i janë referuar prokurorisë në funksion të hetimeve për shpërdorim detyre. Ndërkohë prokurorët sot kanë rimarrë në pyetje Xhisiela Malokun dhe një shoqe të saj. Shkeljet e konstatuara nga Policia e Shtetit dhe Shërbimi për Çështjet e Brendshme dhe ankesave për dy oficerët që kanë marrë në pyetje Xhisiela Malokun i bashkojnë hetimit për shpërdorim detyre në ngarkim të dy ish punonjësve të policisë, Gentian Çitozi dhe Emiliano Nuhu. Paraditën e kësaj të shtunë hetuesit rimorën në pyetje 25 vjeçaren e dhënuar nga djali i deputetit socialist Recep Raja për të verifikuar edhe një herë dëshminë e saj. Për lidhjen e dy të rinjve dëshmoi edhe një shoqe e vajzës. Ende nuk është marrë në pyetje nga hetuesit Recep Raja, personi që akuzohet se ka dhunuar 25 vjeçaren. Hetimi ndaj tij për akuzën e përndjekjes është regjistruar në datën 27 korrik 2018, ditë kur u pezullua nga detyra ish oficeri Çitozi. Megjithatë, zëvendës ministri e Brendshme në një konferencë për shtyp tha se policia ka zbatuar ligjin dhe se nxit çdo verifikim nga ana e avokatit të popullit. Ne inkurajojmë procesin e nisur nga avokati i popullit për të verifikuar ligjshmërinë e veprimeve të policisë. Ekspertiza mjeko-ligjore e datës 25 korrik, 4 ditë pas denoncimit, vërtetoi pretendimet e vajzës se ajo ishte goditur me qytën e pistoletës në trup, si dhe ishte djegur me cigare nga 24 vjeçari Raja. Për tërheqjen e kallëzimit nga Xhisiela Maloku janë bërë interpretime të ndryshme. Megjithatë, pavarësisht arsyeve, avokatët penalistë thonë se procedura nuk e lejon që denoncimi të tërhiqet brenda 24 orëve. Edhe pse tërheqja e një kallëzimi penal bëhet me shprehje të vullnetit personal, rasti i vajzës nga Fushkruja Xhisiela Maloku për avokatët penalist ngre disa pikpyetje. Avokatja Vjolca Pustina thot për televizionin Klan se nuk njeh precedent në Tiranë kur kallëzimi i bërë për veprat penale si dhunë apo përndjekje të jetë tërhequr brenda 24 orëve, pasi procedura nuk e lejon një gjë të tillë. Për vepra penale dhunës në familje dhe për përndjekje, unë deri më sot nuk kam dëgjuar që në Tiranë të shkohet bëhet kallëzimi dhe në rastin konkret vajza për shembull mund ta ketë kërkuar ta tërheqë ditën nesme, edhe nëse personi për cilin dyshohet ndiqet në gjendje të lirë ose me mas sigurimi,
unë nuk di që të tërhiqet kallëzimi. Psikologja Valentina Telhaj rendit disa rrethana që mund të ndikojnë tek vajzat e gratë për të tërhequr kallëzimin ndaj dhunuesit të tyre. Mund të jetë e kërcënuar që të tërheqi pa dinë, nuk janë të sigurta nëse do merret parasysh, nëse do ketë një urdhër mbrojtje për këto goca. Mund të jetë dhe sindroma e Stockholmit e dhunuara, ushqen ndjenja kundrejt dhunuesit. Shoqatat e grave nuk kanë reaguar deri më tani, por përmes rrjetit social Facebook ka njoftuar një protestë që do të zhvillohet të hënën përpara kryeministrisë për vajzën që dyshohet të jetë dhunuar nga djali i një deputeti. Zhvendosja e trupave të Kosovës në liçenin e Ujmanit për të garantuar vizitën e presidentit Thaçi ka shkaktuar reagimin e ashpër të Beogradit. Presidenti Vučić ka bërë thirrje ushtrisë të jetë në gatishmëri për luftë. Vizita e presidentit Hashim Thaçi në liçenin e Ujmanit pranë kufirit Kosovë-Serbi rriti menjëherë tensionet mes dy vendeve. Tjetra forcat të policisë së Kosovës siguruan perimetrin ku do të kalonte presidenti. Por një lëvizje e tillë është konsideruar si provokim nga Beogradi që akuzoi autoritetet kosovare për dhunë ndaj popullsisë serbe në Ujman. I menjëhershëm ishte reagimi i presidentit serb Aleksandar Vučić. Kreu i shtetit serb urdhëroi gjendje të jashtëzakonshme dhe gatishmëri ushtarake si mas për dhunën ndaj qytetarëve serb në veri të Kosovës. Edhe shefi i zyrës për Kosovën Marko Gjurić në një konferencë urgjente për shtyp akuzoi policinë kosovare për dhunë, por një lajm i tillë u mohua më pas nga zyrtar të tjerë serb. Teksa tensioni mes Beogradit dhe Prishtinës kapi në pak orë kulmin, presidenti Thaçi e cilësoi vizitën në Ujman një ngjarje krejt të zakonshme. Ai bëri dhe një shëtitje në liçenin që përbën një pikë strategjike të marrëdhënieve mes dy vendeve. Presidenti kosovar tha se marrëveshja me Serbinë synon paqen dhe jo konfliktin. Ndërkohë në Maqedoni janë hapur që sot votimet për referendumin e emrit, ndonse heshtje zgjedhore të drejtën e votës e kanë pasur emigrantët dhe të burgosurit. Një ditë përpara referendumit historik për emrin në Maqedoni, kutive të votimit këtë të shtunë i u drejtuan emigrantët, personat me probleme shëndetësore dhe të burgosurit. 33 qendra konsullore kanë hapur dyert për votimin jashtë kufive. Më e frekuentuara sipas mediave maqedonase është ajo në kryeqytetin zviceran Bern, ku regjistrohet një numër i madh i emigrantëve. Më shumë se 1.800.000 qytetar janë regjistruar në lista zgjedhore për këtë referendum. Pyetja drejtuar tyre është: a jeni për antarësimin në Bashkimin Evropian dhe NATO me pranimin e marrëveshjes së Republikës së Maqedonisë dhe Republikës së Greqisë? Gjatë fjalimit përmbyllës të fushatës në Tetov të premten, kryeministri Zoran Zaev tha se vota popullore do të shënojë të ardhmen e fëmijëve maqedonas. Për referendumin në vendin fqinj u shpreh edhe kryeministri Edi Rama, i pyetur nga gazetarët në Korçë. Nesër është dita kur çdo shqiptar duhet të votojë për Maqedoninë Europian. Kush nesër nuk shkon në votim për të mbështetur referendumin, tradhton fëmijët e vet dhe gjeneratën tjetër të maqedonasve dhe të shqiptarëve. Referendumi u komentua edhe nga mediat prestigjioze ndërkombëtare. Britanike The Guardian shkruan: Maqedonia voton për të bërë Maqedonia e Veriut ose Korea e Veriut, ndërsa për Washington Post referendumi është një betejë mes Rusisë dhe Perëndimit për afrimin e vendit ballkanik. Fëmijëve 9-18 vjeç u ndalohet me ligj që të blenë cigare apo alkool. Megjithatë, zbatimi kësaj mase duket se ka ngelur vetëm në letër, pasi shumë subjekte i tregtojnë këto mallra lirisht, ndërkohë që institucionet vijojnë të mbyllin syt para këtij fenomeni. Ligji për mbrojtjen nga produktet e alkoolit dhe duhanit. Neni 4. Ndalohet shitja ose ofrimi i produkteve alkolike falas të miturve apo konsumimi i tyre në vende publike nga të miturit. Neni 9. Ndalohet shitja ose furnizimi për qëllime tregtimi i produkteve të duhanit personave nën moshën 18 vjeç. Kjo është ajo çfarë ligji thot, por ekspertët janë të mendimit se kjo pjesë nuk ka gjetur zbatim asnjë ditë të vetme. Fatkeqësisht në vendin tonë nuk kanë funksionuar. Ka qenë pjesa më e errët e zbatimit të këtyre ligjeve. Kudo shiten këto produkte dhe të miturve nën moshën. Mjaftoi një provë thjesht me kamerën e televizionit Klan në një prej supermarketeve në qendër që të faktohej se ligji shkelet nga shitësit. Siç e shikoni, edhe pse ligji e ndalon shitjen e produkteve të duhanit dhe pijet alkolike,
Për fëmijët deri në moshën 18 vjeç, Koral nuk e pati as pak të vështirë që të blinte për ne një paket dhe një birë. I thash, dua një paket dhe një birë. Ai më tha, i do për vete, unë i thash, jo, i dua për babin. Dhe i bleva më pas dhe erdha këtu. Për ekspertët të shkoaj që ligji të rishikohet për ta bërë atë të zbatueshëm. Aktiviteti bankar në 6 muajt e parë të vitit është në rënje. Bankat kanë ulur kredin me $200 milion, ndërsa vetë bizneset pozicionohen më të tërhequr në kërkesën për të marrë një hua. Kursi këmbimit ka goditur aktivitetin bankar, i cili sipas bankës së Shqipërisë u tkur me 1.3% në 6 muajt e parë të këtij viti. Krahasuar me një vit më parë, kredia në banka ul me $200 milion, ku peshën më të madhe të saj e ka patur rënja e kreditimit për biznesin. Sipas raportit të stabilitetit financiar, vetë bizneset kanë ulur kërkesën për të marrë hua, ndërsa bankat kanë vazhduar të mbajnë pozicione të ngurta në dhënien e kredis. Kjo sipas Bankës Qendrore ka bërë që edhe ndarja e tortës së portofolit të kredive të zhvendoset nga ndërmarrjet drejt individëve. Sektori i cili ka ulur peshën më të madhe të kreditimit është ndërtimi. Krahasuar me nivelin mesatar të viteve 2007-2011, huaja ndaj këtij sektori është 20% më pak. Çmimet në tregun e banesave kanë pësuar rritje me 8.1% në rang vendi dhe familjarët kanë shtuar kërkesën për kredi me qëllim blerjen e shtëpive. Në 6 muajt e parë të vitit, koha mesatare për shitjen e një apartamenti u shkurtua me 2 muaj e gjysmë, krahasuar me një vit më parë. Pas mbledhjes së qeverisë të mbajtur në Korçë, kryeministri Edi Rama u ka bërë thirrje qytetarëve që të denoncojnë korrupsionin në hipoteka. Gjatë qëndrimit në këtë zonë, gjithashtu kreu i qeverisë ka inspektuar edhe punimet e rrugës hyrëse në qytetin e Pogradecit. Hipotekat dhe aluizni vazhdojnë të mbeten në kryen e listës së ankesave në platformën e bashkëqeverisjes. Kryeministri, i cili vetë pranon këtë fakt në një takim me qytetarë të Korçës, ku është zhvendosur këtë fundjavë i gjithë kabineti qeveritar, nxit qytetarët të denoncojnë çdo rast abuzimi nga punojësit e këtyre institucioneve, por dhe gjithë administratës publike. Në të kundërt, thot ai, të heshtin, pasi po e nxisin vetë korrupsionin. Dhe ata që kërkojnë rishfet, në vend që të paguajnë rishfetin dhe pastaj të shfrynë kafeneve apo në Facebook, kërkojnë ndihmë, ose pastaj ta qepin, se nuk mund të jetë historia që edhe e bën vetë fajin, edhe ankohesh pastaj pse të shtyn bësh fajin. Gjatë qëndrimit në këtë qark, Rama ka inspektuar dhe punimet e rrugës së re hyrëse në qytetin e Pogradecit e nisur nga qeveria e mëparshme dhe përfunduar vetëm këtë vit. Që ishte nga ato rrugët që i qundet përfunduar sa liu më 5 vjet për të ribërë projektin nga e para, është bërë komplet rruga e liçenit, nuk është liçeni matan rrugës. Pas mbledhjes së qeverisë të zhvilluar në Korçë, kryeministri prezantoi dhe të gjithë projektet për periudhën 2018-2020 për këtë qark. Një nga më të rëndësishmit, ai për përfitimin nga projekti TAP për gazifikimin. Policia e Tiranës ka vënë në pranga një 28 vjeçar i cili sulmoi me gur makinën e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqja. Sipas policisë, Edison Osmenllari dyshohet se në gjendje depresive në bulevardin Bajram Curi ka thyer me sende të forta xhamat e mjetit tip Tuareg në pronësi të Beqajt, si dhe xhamat e një makine me targa diplomatike. 28 vjeçari ka kundërshtuar edhe punojësit e policisë në momentin e shoqërimit. Aktualisht i riu ndodhet në spitalin nr. 5 për mjekim dhe mbahet në mbikëqyrje nga shërbimet e policisë. Gjykata e krimeve të rënda ka lënë në burg lavdrim Tufën, i arrestuar për gjobvënie. Tufa është një emër i njohur për drejtësinë, pasi pak kohë më parë është dënuar me 20 vite heqje lirie për vrasjen e Fatmir Ramës, i njohur ndryshe si Miri Gjikes. Tufa rifitoi lirinë e parakohshme rreth 3 vite më parë, por u prangos javën e kaluar pas denoncimit të një biznesmeni se i kishte kërkuar 90.000 euro. Për të njëjtën ngjarje u procedua në gjendje të lirë edhe një 37 vjeçar banues në Tiranë. Gjatë kontrollit në shtëpinë e lavdrim Tufës, policia gjeti dhe sekuestroi një jelek antiplumb. Një gjykat në Britani ka shpallur fajtor 2 shqiptar të kapur me 81 kg kokain në mars të vitit kaluar. Vlera e drogës përllogaritej në 8 milion euro. 2 trafikantë shqiptar në Britaninë e Madhe u shpallën fajtor nga gjykata pasi u kapën me 81 kg kokain. Ata janë Haxhi Sheu, 34 vjeç, dhe Fitim Prençi, 39 vjeç.
personat që shihni në këtë foto. Trafikantët pranuan përpara gjykatësit se po kryenin një pazar droge. 2 shqiptarët u arrestuan në flagrancë më datë 13 mars. Në bagazhin e makinës së tyre policia gjeti këto çanta të mbushura me drogë, ndërsa në kroskot u gjet një shumë e madhe parash. Autoritetet britanike njoftuan se kokaina e sekuestruar ishte e cilësisë së parë. Sipas përllogëritjeve, vlera e saj në tregun londinez të drogës është rreth 8 milion sterlina. Gjykata e Londrës vendosi që dënimi për Haxhisheun dhe Fitim Prençin të jepet në një datë tjetër. Britania e Madhe është kthyer në një vend të preferuar për aktivitetin e drogës nga bandat shqiptare. Mediat në vendin ishullor ngren alarmin se shqiptarët dominojnë trafikun në disa qytete të mëdha, përfshirë edhe Londrën. tvklan.al Webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Tragjedi në Indonezi si pasojë një tsunami që ka goditur vendin, deri tani numërohen 400 viktima, por bilanci mund të përkeqësohet. Rreth 400 persona humbën jetën si pasojë një tsunami që goditi Indonezin, i nxitur nga një tërmet i fuqishëm 7.5 i shkallës Richter, me një thellësi prej 10 kilometrash. Pamjet amatore të shpërndara nga mediat lokale janë rrënqethse. Njerëz të tmerruar përpiqen t'i shpëtojnë dallgës që arriti deri në 3 metra lartësi. Shumë prej viktimave u gjetën në breg të marrë nga rryma e tsunamit. Autoritetet vendase njoftuan se për fat të keq, bilanci i viktimave mund të rritet pasi ka ende njerëz që rezultojnë të zhdukur. Më shumë se 540 të tjerë mbeten të lënduar, disa dhjetra prej tyre në gjendje të rëndë. Aktiviteti sismik vijoi edhe më pas, duke rritur më shumë panikun të njerëzit. Dallga gjigante shkatroi disa qindra ndërtesa. Operacionet e shpëtimit nuk kanë dalur që prej së shtunës, ndërsa vendi është zhytur në terr, pasi autoritetet vendosën të ndërpresin energjinë elektrike. Bëhet fjalë për një nga ngjarjet më të rënda që prej katastrofës së vitit 2004, kur një tsunami shkaktoi 226.000 viktima në Oqeanin Indian, 120.000 prej tyre në Indonezi. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj ka pritur në një takim senatorin italian Luciano D'Alfonso, me të cilin ka diskutuar mbi mundësinë e rritjes së investimeve italiane për Tiranën. Rritja e bashkëpunimit mes Italisë dhe Shqipërisë ishte pika kyçe e bisedës mes kryebashkiakut Veliaj dhe senatorit italian Luciano D'Alfonso gjatë takimit që u zhvillua në Tiranë. Jam i kënaqur që gjendem sërish në qytetin e Tiranës, i cili për mua përfaqëson një pikë referimi jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare për qeverisjen e mirë. Këtu gjen shumë projekte investimi nga sipërmarrës italian. E gjithë kjo i shkon si merit atij që sot është në qeverinë qendrore, Edi Ramës, por është edhe merit e atij që është në qeverisjen lokale. Është një moment special për marrëdhënien midis Shqipërisë dhe Italisë, mezi pres gjithashtu që investimet abruceze në Tiranë apo në Shqipëri, ato që janë biseduar dhe me kryeministrin dhe me bashkinë, mund të avancojnë. Luciano D'Alfonso më herët ka ushtruar detyrën e presidentit të rajonit të Abruzos dhe atë të kryetarit të bashkisë së Peskarës, ku jeton një komunitet i madh shqiptarësh. Zëri magjishëm i Leonard Cohen është e vështirë që të harohet, megjithatë ka menduar i biri, i cili do të sjellë një album me këngët e tij të papërfunduara. Nga dashuria deri tek politika, nga seksi tek feja, në këngët e tij dhe në rrëfimet muzikore, Leonard Cohen është ndalur në çdo aspekt të jetës, por kemi akoma për të dëgjuar nga ikona e muzikës rock. Ka qenë djali i Leonard Cohenit, Adam, i cili ka dhënë lajmin se është duke u përgatitur një album i ri me këngët e papërfunduara të babait të tij. Adam, i cili ka qenë producenti i albumit të fundit të Leonard Cohen, You Want It Darker, ka thënë se pret që albumi të publikohet vitin e ardhshëm. Sipas Adam, materiali i ri do të ngjajë me këngët e vjetra të Cohenit, i cili është karakterizuar për zërin e tij romantik. Po ashtu nga 2 tetori del në shitje libri me poezitë e Cohen.
tekstet e këngëve të papublikuara dhe dorëshkrimet nga fletoret e tij. E me sa duket, tuar trokitjet për legjenden Leonard Cohen nuk do të reshtin as pas vdekjes së tij. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.